Përshëndetje, përshëndetje dashurmiq, mirë se erdhët në Pagjurm, do të qëndroni për me mua për rreth 60 minuta në transmetim live dhe sot është një ditë e veçantë për të gjithë shqiptarët, pasi sot Kosova gëzon 15 vjet shtet i pavarur dhe të dielën e 17 shkurtit të vitit 2008 në orën 15:39 minuta në kuvendin e Kosovës u lexua deklarata e pavarësisë, një nga momentet më të bukura në mbar botën kudo që ndodhet shqiptar festojnë. Ndaj ne irojmë gëzuar Kosovë. Mirë, do të futemi tashmë në rrjedhën e emisionit, pasi do trajtojmë ditën e sotme dashurmiq një histori të dhimbshme që vjen nga qyteti i Fierit. Do të flasim për një vajzë e cila u zhduk dhe familjarët dyshojnë se ajo u trafikua drejt shtetit italian dhe ndoshta diçka e keqe mund të ketë ndodhur me fatin e saj. Bëhet fjalë për Etleva Parangoni dashurmiq, sot i bie 48 vjeç, jeni duke parë pasaportën televizive. Fotoja që ne kemi në dispozicion është një foto padyshim realizuar para vitit 1998, për para se të humbiste, kur Etleva ka qenë shumë e re. Çfarë ka ndodhur me jetën e saj? Vetëm pas pak, po ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi. Ishte viti 1999, kur 4 vite pas zhdukjes së mistershme të Etleva Parangonit, një letër që mbriti nga Interpol në familje, tronditi zemrën e nënës. Margarita Parangonit i dorëzohet kjo shkresë zyrtare nga autoritetet, me anës së cilës i komunikohet vdekja e së bijës, Etleva Parangoni në moshën 24 vjeçare. Në dokumentin që policia e Fierit u dërgoi familjarëve shkruaj se: Më datë 5/10/1998 është vrarë në Maranco, Ticino të Italisë, shtetësja shqiptare e njohur me emrin Etleva Parangoni, lindur më 21 korrik 1974, e bija e Vanit dhe e Margaritës. E lartë përmëndura njihet edhe me këto generalitete, Desdemona Lirioni, lindur më 21 qershor 1974. Por kjo letër nuk e bindi të amën. Margarita këmgul, se bisedën e fundit me të bijën e kishte realizuar rreth 2 javë më vonë, më datë 17 dhjetor të po ati viti. Letra më kishë ardhur data 5, unë 17 kam polur me vajzën. Po pra, se prandaj po të pyë, sepse jam pikpyetje të më dha. 5/10/1998, ju mbërri një letër në shtëpi nga Interpol Tirana, ku shkruaj se vajza juaj është gjendur e pajet në Itali. Po. Ndërkohë në datën 17 vajza ju merr në telefon? Po, po, në 17 kam folur vet nëna, 100% kam folur vet. Por në momentin që fole me vajzën, nuk e pyete për letrën që kishte mbritur në shtëpi? Nuk, për letrën nuk e tha gjë nëna, po më tha që unë do vi për në Shqipëri, tha. Mami tha jam mirë, po do vi, tha, mos u bëj mera, kaq. Data 17, letra është data 5, u bëftë nëna kurban. Nga jo më kësu dhe mua, kur i thonë, më abit, më qudit. Ju jeni e sigur që keni folur me Etlevën në telefon? Po, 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 kam folur vet. Nga zëri e ke njohur që është Etleva? Urdro? E ke njohur nga zëri që është Etleva? Ua, mu vjen keq i zëmbre në nësë, vajza e dhe vajza 100%. Në studio në emisionit Pajgjur, Margarita Parangoni tregoi me lot në sy momentin kur mësoi për zhdukjen e vajzës. E reja ndodhej në Milano të Italisë, ku dyshohej se shfrytëzohej për prostitucion. 70 vjeçaria zbuloi se Etleva ishte rrëmbyer nga një djalë lezhian, tetorin e vitit 1995, ndërsa hedh akuza dhe mbi një zonjë nga Elbasani me inicialet MD, që dyshohet se ka qenë tutorja e Etlevës. Kërkimet për të nga ana e familjarëve vijuan në rrugë private, ndërsa asnjëherë nuk mundën të udhtonin drejt shtetit italian, edhe pse nga autoritetet atje vinin informacionet e fundit. Kjo është historia e Etleva Parangoni dashurmiq, e reja nga Fieri, e cila u largua drejt shtetit italian dhe humbi çdo lloj kontakti me nënën e saj nëpërmjet një lidhje telefonike. Dhjetorin e vitit 1998 dhe ti kujton mirë ato fjalë e dashur Margarita dhe mirë se erdhe në studion e emisionit Pagjurm. Falenderoj pra. I kujton mirë fjalët, telefonatën e fundit që realizove me vajzën. Unë si vajza u deta se shumë sa që mami unë do visa për vitrisa. Asta e unë s'fola më dhe... Ato ka që fjalët e fundit? Kjo ka qenë e fundit. Më tha më, unë do vi për vitri, tha. Më u prem pas e. Edhe më tha dhe vajzë e vogër, tha, mami nuk doron dot edhe
pak ko, thot, të këduru me kaq vite, thot, edhe për 20 dita, 15 dita. Pra ajo do vinte për festat e fund vitit? E, për fund vitit do vinte. Po? Nuk më tha gjë tjetër pasaj. Jeni mirë edhe jam mirë kaq. S'fulla më nëna Margarita. Më pas u ndërpre ajo lidhje telefonike. Ndërpre. Dhe ti nuk e dëgjove më zërin e vajzës deri... Nuk komunikova më nëna Margarita. Ditën që flasim sot. Historia e Tlevës e dashur Margarita është trajtuar disa herë në studion e emisionit Pajgjurëm. E pam dhe nga materiali, një pjesë që kishte shkputur stafi, viti 2020, kur ti ke treguar telefonatën e fundit, edhe për para disa jave ke qenë ftuar në studio dhe ke dhënë dyshimet e tua se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e vajzës tuaj Tleva Parangoni që gjithnjë e keni dyshuar se ajo u mor dhe u trafikua në shtetin italian. Ashtu është. Për ato është marrë, se për gjë tjetër së është marrë, ke qenë. Çfarë e morën gjë tjetër? Mundot ju të mësonit emrat e këtyre personave të cilët e morën vajzën tuaj nga qyteti Fieri, ti nuk e që në shtëpi ditën që ja ka dalë dhe ka ikur. Kushin personat që vajza u largua? A nuk e di, nëna, s'kam qënë, Odeta. Nuk di me kë ka ikur, këtë nuk e dim. Ta kam thënë dhe ta them, nëna, nuk di me kë ka ikur. Edhe Isha, ku, ju nuk keni qënë prezent dhe nuk keni parë asgjë, e kuptoj. Por, ndër këto vite, ke mundur do të ti të zbulosh se kush kanë qënë personat? Jo, fare. Asnjë person nuk dim se ku iku, se me kë iku, vetëm që është larguar edhe kaq. E dashur Margarita, ndoshta nuk arritur të zbulosh, por ajo që është e rëndësishme, ju keni pasur kontakte me vajzën. Pra ajo mbriti shëndoshe mirë në shtetin italian, ju mori në telefon dhe ti e kujton shumë mirë dhe telefonatën e fundit, dhjetorin e vitit 1998. Gjatë kësaj periudhe që ti ke pasur kontakte me vajzën, unë jam shumë e sigurt që ti si nënë e ke pyetur me kë jeton. Asë një gjë fare, Odeta. Ta them për shpirtë të saj, asë një gjë të plasë kështu, për do rashka në Margarita. Nuk më thosh një... Vëtë sikur të them 5 sekonda më abet, që thosh mama, jam këtu punoj pasëruse në hotel, kaq. Më tutje nuk ditë se të shtoj më abetet, kur i thonë. E qartë, nuk ju ka treguar për jetën që bënte në Itali. Po vëndin qytetin ku jetonte? Në Milano ishte, në Bari, pastaj si u shkuputëm nuk dim. Në Bari, në jug të Italis, në më thënë nga Veriu në jug? Po. Ka lëvizur? Ka që këto dy vënde, më thosh në nësë. Asë një gjë tjetër nuk mora veshma. Ju bëtë kërkime, normalisht pasi vajza humbi, bëtë denoncim dhe në polici. Jo, nuk shkuam ma odit, jo, kam shkuar në për këto, ministritë. Pa tjetër, denoncime që keni bërë në atë kohë. Edhe më kanë thënë që nuk të bëjnë... Zënja Margarita, e kupto, i keni bërë denoncime, që në moment që unë me kontakte me vajzën, ju i keni bërë gjitha denoncimet në gjitha institucionet. Edhe në Fier kam shkuar, edhe në prekurorin e Fierit, kam kapur një prokuror, për letrën e diskutonim që ku gjëndet letra e se, letra kësha me dy... Por ajo që unë duat të pyesë në këtë moment, është që ti, në momenti që ke pasur kontakte me vajzën, ke dëgjuar një zëfemre dhe ke folur. Madje ke mësuar emrin e saj, i ke mësuar edhe shtëpin ku e ka, nga cili vendi i Shqipërisë, për të kuptuar se me kë e ndante dhomën vajza juaj në shtetin italian. Gjithnjë, nëse janë të vërtetë ato që ajo ka thënë, që punonte pastruese në një hotel në Itali. Shumë thoshte, Odeta, shumë thoshte, nënës. Zonja, në fjalë si quhet? Nëse ma kujton emrin dhe njëherë. Majlinda. Bjem? Majlinda që e pati këtu në që erdhën në Elbasan bashkë, po. Për atjet nuk jam së vërdu të embrin për atje ku ishin në Itali, me më fjallë. Jo, si një vetë në Shqipëri, Majlinda kush? Dragoti e ka. Majlinda Dragoti. Ju e keni ditur që vajza juaj në shtetin italian që është Desdemonda, kështu thëritej? Po që ne kjo embrë, se edhe mua më këshu kjo embrë, dhe djali këshu tha. Mami tha mua më qalun kjo embrë, thotë. Se vajza i me kështë e Tleva, Parangoni, me datë lindje me të tërët sakta. Që ne me Desdemonda i lirioni vajza mua. Kështu të rritej, të paktën nga njerëzi që e njinin, apo edhe ata që mund të kenë shfrytzuar fatkesish vajzën tuaj në rrugët e Italisë për prostitucion. Ajo nuk të rritesh me emrin e Tleva dhe nuk njifesh me emrin e Tleva në shtetin italian. Nuk njifesh fare me emrin e saj. Nuk njifesh fare me emrin e saj. Sepse e dashur Margarita në momenti që ne e kemi trajtuar historinë e vajzës tuaj, kanë mbritur telefonata që na i kanë treguar si informacion.
që e kanë njohur vajzën tuaj Etlevën, por na kanë thënë se nuk e kanë njohur me këtë emër, por e kanë njohur me emrin Desdemonda. Ajo prezentohesh kështu. Nuk e di pse me këtë emër, Odita, nuk. Mua në këtë momente në mendje më shkojnë 1 milion arsye që të besoj që këtë emër e kanë ndryshuar për x gjë apo për x gjë. Por nuk e dim të vërtetën. Nuk e dim të vërtetën tani si është, po që me emër Desdemonda dhe un çaloj, më kuptonë nëse un e di fëmin tim çfarë emri ka. Patjetër, patjetër. Ju vetë si nën çfarë dyshoni? Pse ajo e ndryshoi sa mbriti në shtetin italian, e ndryshoi emrin. E ndryshoi emrin jo me letra, se normalisht ajo ishte në mënyrë ilegale në shtetin italian. Dieta u bëftë në. Por ajo u prezantua me këtë emër dhe të gjithë miqtë e rinj që njohun shtetin italian, qoftë shqiptar, por dhe shtetas të huaj, pra flasim për shtetas italian, ajo prezantohesh me këtë emër, jo me emrin Etleva. Me këtë emër? Po, ju si nën, çfarë dyshoni? Çfarë e ka shtyr vajzën tuaj të ndryshoj emrin? Nuk di. Në fund të ditës, o deta ashtu të them, nuk di në Margarita, jam shumë e tronditur. Nuk e di se unë e pash dhe në letër, që kur e di letra që na i prurë. Do ndalemi edhe te letra. Një letër që e dëgjuam edhe në kronik. Momentin që mbriti një lajm shumë i trisht, pikërisht në familjen tuaj, një lajm që ju s'keni dashur kur ta besoni që është i vërtet. Unë e kam marrë me mend që kur më erdhi letra, që nuk besoja më që vajza mbijetonte. Vetëm shtyesha kështu në naqë. Ase do kaloj, ose do jetë këtu, do jetë atje. Po këte e dija që do isha e përbëluar 100% në ta ndjehu zemra se diçka e keqe mund të kishte ndodhur me fatin, me jetën e vajzës tuaj në shtetin italian. Nuk dëgjova shumë se më parë. Ta ndjehu zemra që diçka e keqe mund të kishte ndodhur. E kam ndier edhe kam 25 vite që jam e tronditur. Më është coptuar zëmbra, nuk? Se ti ke 25 vite? Po kësaj radhe më ka dhe një tronditje në gjithë familjen. Dhe shumë, Margarita, historia bëhet ende më e trisht kur ti ke humbur nga kjo jetë bashkëshortin. Babai i Etlevës u largua nga kjo jetë me kokën mbrapa për të bijën, besoj. Me brenka ikur. Që nuk mësoj të vërtetë. Që është një nusë e bukur që po zbresh nga mali, thot. Me breng ikur. Për para se ti jep të shpirt. Se e deshte shumë, bajzën, këtë të madhe në deshte jashtë asaj. Si që deshën, këshu u bashkuan. Dhe nëse është kështu vërtet historia, babai ka vajtur pranë vajzës. Tani çfarë do bëhet më, Odeta, tani si do? Unë do të shpjegoj mes ditën e sotme. Keqe nëna ty. E dashur Margarita, për të gjitha atë që kemi arritur të zbulojmë, për historinë e Etleva Parangonit. Pasi u bë më shumë se 3 vite që ne kemi trajtuar historinë e vajzës tuaj, ku edhe fëmijët e tjerë, vajza, djali, shpeshherë na kanë telefonuar dhe kanë kërkuar që ne të bëjmë kërkime, investigime për Etlevën, por janë histori të vështira dhe për ne si gazetarë dhe sidomos kur bëhet fjalë e dashur Margarit, histori të cilat kanë ndodhur jashtë territorit të Shqipërisë, puna jonë bëhet akoma më e vështirë. Dhe të mendosh që në ato vite, shqiptarët jetonin në mënyrë ilegale në ato vende. Ndryshonin emrin, nëpërmjet sistemit TIMSS nuk isha asgjë që të verifikoje dhe të verifikoje. Dhe normalisht të gjitha këto pengesa ne i hasim kur trajtojmë historira që kanë ndodhur përpara shumë viteve, siç është historia e vajzës tuaj Etlevës, ku ka humbur kontaktet me ju dhe ju e keni dëgjuar zërin për herë të fundit, pikërisht dhjetorin e vitit 1998. Dashur Margarit, 5 dhjetori i 1998-ës është një datë që ti nuk e harron lehtë. Ty të erdhi një letër në banesë nga Interpoli. Dhe aty shkruhej: që vajza juaj ka vdekur.
tjetë në atë ko, nuk e besove kur si lajmë. Gjithë një shpresoje se unë të ishte në një gabim dhe vajza juaj ishte në jetë. Por ishte një shkresë zyrtare që vinte nga Interpol Tirana, e cila ishte informuar nga institucionet italiane. Ti kujton e dashur Margarit datën 17 dhjetor, ti këmbgulje sa herë që lidhesh me mua se unë me Tlevën kam folur në datën 17 dhjetor dhe në letër shkrua sa ajo vdish në 5 dhjetor. Po si mund të jetë Odeta? Shtë të thotë në në zezë? Do shta, ti nuk mban mend të datat. Me dhe muse, mund të dhe jo të këndroj. Mund të këtë qënë edhe 17 nëntor. Dhe ty të është fiksuar muaj dhjetor. Ti mund të kesh folur dhe në fund të nëntorit me vajzën për herë të fundit dhe atë ka thënë se do vi për festat e fund vitit. Se ka pdo dhe nëna Margarita të një Odeta, se jam shumë e të rënditur. Po pa dyshim. Se ka pdo. Në momenti që e mësuam edhe ne këtë lajmë dhe bëm publik në studion e emisionit pa gjurëm dhe kërkuam ndihmën, pa dyshim të gjithë shqiptarve që e kishin njohur Tlevën që mund të adinin historinë e saj, dhe ne u përqëndruam në dy qytete, ato që ti the në studio. Në Barit i Italisë dhe në Milano. Ti na the që vajza ka jetuar në këto dy qytete. Po, në këto të dyja ka qenë, Milano e Barit, thosh. Por vajza juaj nuk ka jetuar qoftë një ditë vetme në këto dy qytete. Nuk ka jetuar? Jo. Ai ka jetuar në Itali, por në një tjetër vend. Në Ticino, që është në kufi me Zvicrën. Ky ka qenë qyteti, vendi, ku ka jetuar Tleva Parangoni, që në momentin... Shka e bëni më thedita, më falë, Odeta? Do më dohem, ti përsëris fjalët, do shta do të angre edhe zërin të më dëgjosh. Jo, unë të mirë kuptoj. Më falë, qinë mirë. Jo, mos më kërko falje. Unë e kuptoj që ti e një nën, që ke marrë një lajmë të hidhur për vajzën, dhe ndoshta në këto momente, mendja dhe zemra jote është diku tjetër që vajton dhe nuk është tek mua që po flas dhe unë të besoj dhe të mirë kuptoj për këtë pjesë. Vajza juaj nuk ka jetuar kurrë në Bari dhe në Milano të Italisë. Ka jetuar në një tjetër qytet, në një qytet që është në kufi me Zvicrën. Ticino quhet qyteti. Me po Ticino se edhe letra kështu e kishte. Ashtu është shkruar edhe në letër. Arsye pse s'e ka treguar të vërtetën. Se ku jetonte, me kë jetonte. Tashmë janë të qarta për ne dhe unë do të rrëfej historinë që kemi mësuar nga një emigrant shqiptar i cili ka jetuar në ato vite shumë afër me vajzën tënde e Tleva. Po. Ai momenti që ka parë foton e saj në studion e emisionit pa gjurmë, na ka telefonuar dhe na ka treguar që unë këtë vajzë kam njohur, por nuk e kam njohur me emrin e Tleva, por me emrin Desdemonda. Ai i kishte treguar që ishte shqiptare. Dhe është e vërtetë që vajza juaj ishte marrë dhe ishte trafikuar në shtetin italian, ku ishte detyruar të bënte punonjësen e seksit nga disa shqiptar, nga Fieri dhe nga Lezhë. Nga Fieri dhe nga Lezhë. Ne nuk e dim se çfarë ndodhi mes vajzës tënde dhe kësaj bande, këtyre njerëzve, këtyre shqiptarve, që në ato vite shitën motrat e tyre. Por ne kemi mësuar nga policia e atij vendi që vajza juaj u gjetë vrarë në një nga rrugët e këtij qyteti në 5 dhjetor të vitit 1998. Ku ishte dhunuar dhe një thikë që ishte ngulur në trupin e saj shumë afër
organit të zemrës dhe ajo kishte humbur jetën. Dashur Margarita, nuk do të doja të të helmoja më shumë këtë mesditë dhe nuk dua të vazhdoj të tregoj atë që unë kam mësuar për vajzën tënde. Ajo u identifikua më njëherë nga policia italiane dhe u mësua që nuk ishte Desdemonda, por ishte një shqiptare me emrin e Tleva Parangoni. Në atë kohë, institucionet italiane kërkuan ndihmën e Interpolit që të gjendesh familja e saj në Shqipëri. Dhe juve ju erdhi ajo letër në atë vit, por ju nuk e besuat kur si lajmë, sepse ti gjithnjë dyshoje se kishe folur me vajzën në datën 17 dhjetor dhe nuk ishte mundësi që ajo të kishte vdekur në datën 5 dhjetor. Por fatkeqësisht, vajza juaj është larguar nga kjo jetë që prej vitit 1998. Trupi saj u mbajt në morgë për disa ditë, gjithnjëse familja mund të vinte dhe të trishte trupin, gjë e cila nuk ndodhi. Dhe më pas, po nga institucionet ati vëndi, ati qyteti, në kufi me Zvicrën, u varros në varet publike të vëndit ku vajza u gjetë e vrarë në qytetin Ticino të Italisë. Ne kemi bërë të pamundrën që të gjejmë atë plak që lexon Tleva Parangoni. Po. Është një video që na mbriti për kujtimore, le ta quaj, por do kthehemi bashkë nga monitori për të parë të dyja së bashku ku prehet vajza juaj e dashur Margarit. Regjia do na ndihmoj. Rita, mua vjen shumë keq, por ky ishte fati vajzës tuaj, një fati hidhur që u trafikua dhe u vra në Ticino të Italisë dhe trupi saj prej dhjetorit të vitit 1998 prehet në varrezat e Ticinos të Italisë. Dhe ju që në këto 25 vite kërkonit pa fund për vajzën, duke ardhur dhe në studiot e emisionit Pa Gjurmë. Unë dua të t'jap ngushëllimet e mia. Rob, shumë ditëm. Dhe të bëhesh e fort. Falenderoj pa fund, unë. Më shtoptuar zëmbre, nuk duroj lutë më.
Zemra jote është bërë plag. Storira të dhimshme. Unë me katron ditur gjithë shpinë. Ju të bëjë një gazi për të shkuar dhe për të trequr trupin, që ajo të prejet në vendlindje në saj dhe mos talili trupin në Itali. Të në nërosh të rojë familje dhe për e bure. Falenderoj pa funde, do të arroj sa të mdesh. Momente që edhe unë duhet gjej forcën për të ngushëlluar, por janë historia kaq të vështira, kaq të dhimbshme. Historia të femrave shqiptareve, nënave. Në vitet e para të demokracisë që u rëmbyen, u gënyen dhe u trafikuan drejt shtetit italian dhe më pas u vran po nga shqiptarët. Po nga shqiptarë, nga kriminalë shqiptar. Dhe si puna e entelës, mund të ketë dhe shumë entela të tjera, që unë çdo ditë i kërkoj me këtu, në Pajgjurmë, në Report TV, të foton e tyre, dhe ato mund të ndodhen në botën e përtejme. Ndodhen të keqen në natë të ndodhen. Margarita, unë do të përcjell në këtë momente, ti do bëhesh e fort, të ngushëlloj ty, gjithë familjarët e tjerë që janë me sigur që janë duke në ndjekur. Edhe në natë të marosh në nësë me gjithë fëmijët me burin, qake, qashke. Ne do mbetemi në kontakt për të ofruar ndihmën tonë nëse keni nevojë, për të bërë gjithë procedurat dhe për të treshur trupin e Tleva Parangonit. Për kur e kemi lënë tani të bëftë në në pos dhjetë? Që nesër, nëse ju e një gati, për flasim pas skuintave, se si mund të vazhdoj me këto procedura që të udhëtoni drejt shtetit italian. Të falenderoj. Edhe në në të falenderoj, papu. Dhe më vjen shumë keqë ditë në sot me të Helmova. Më bërë e gjithë shka për bajzën o lëta, i fa zbulove. Kalojmë reklama dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurmish për të vazhduar në këto momente me një tjetër histori. Vetëm përpara 24 orëve në këtë studio ne kërkuam një 42 vjeçar, konkretisht Pierin Shestani, i cili ishte larguar nga shtëpia mëngjesin e datës 9 shkurt dhe po mesditën e djeshme në 42 vjeçarin arritëm ta gjenim pikërisht të shtruar fatkeqësisht në spitalin e Traumës, që ndodhi një aksident dhe ai kishte përfunduar pa ndjenja në spitalin e Traumës, ku mbriti edhe policia në ambientet e Report TV, ku mori të vllajin dhe shoqëroi drejt spitalit. Në lidhje direkte Freardi nga spitali ditën e djeshme na dha lajmin se mëngjesin e sotëm 42 vjeçari do të bënte një ndryrje, një operacion pasi gjendja e tij ishte rëndë nga aksidenti, kishte marrë dëmtime të mëdha në trup dhe në kokë. Unë në këtë momente do të jap një material të shkurtër, një kronik për gjithë ata që nuk mund dot të na ndiqni mes ditën e djeshme për të kuptuar gjithë historinë si humbi 42 vjeçari Pierin Shestani dhe si u arrit të gjendej në transmetim live këtu në studion e emisionit Pajgjurmë. E kemi videon? Një javë pasi kishte humbur gjurmët dhe gjendet gjatë transmetimit live Pierin Shestani, 42 vjeçari doli nga banesa më datë 9 shkurt, pasi kishte lënë gjumë nënën e moshuar. I vëllai Leonard Shestani mbërriti me urgjencë në Report Televizion për të kërkuar ndihmë. Gjatë transmetimit live në emisionin Pa Gjurmë, shumë prej telefonatave informonin se fotoja e personit të fashuar në spital qarkullon të ndërkohë në përrjetet sociale dhe ishte i pa identifikuar nga familjarët. Stafi i Pa Gjurmë u nis menjëherë drejt spitalit të Traumës. Sa po video u shfaq në ekran, Leonardi njohu menjëherë të vëllan. Ky është vllai. Ka përfunduar në spital, Leonard. Të jetë që alba, të rrugës. Ndoshta mund të ketë përfunduar edhe sot në spital, nuk e di. Kom shku ke spital i lartë, unë ke... Në Tereza, të që sot të ja. Ke që sot të ja. A i ishte dërguar me frakturat rënda në trup më njëzin e së shtunës së datës 11 shkurt dhe prej 5 ditësh ishte i shtruar në spitalin e Traumës. Fatmirësisht e kemi gjetur 42 vjeçarin Pierin Shestani këtu në spitalin e Traumës. Është në gjendje të rëndë, këto janë pamjet.
ka mësuar se është aksidentuar në zonën e Bajqarit. Falë publikimit të rastit në Pagjurm, pak para përfundimit të emisionit, në ambientet e Report Televizion në bërritën dhe oficerët e policisë së komisariatit nr. 2, aty ku dhe familjarët kishin bërë denoncimin. Pierin Shestani do të vijojë të qëndrojë ende në spital pasi do t'i nënshtrohet një operacioni në krahun e majt për shkak të dëmtimeve që ka marrë në momentin e aksidentit. Gazetari Infrard Risa ndodhet në këto momente sërish tek spitali i traumës dhe është me vllajin e Pierin Shestanit, me zotin Isam Likën dhe unë i përshëndes. Frard, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta, ndodhe mjar spitali të traumës, si që thete ti, me vlajnë e 22 vjeçarit Pirin Shestani, me zotin Islam Lika. Dhe duat a pyes pak zotin Islam. Islam, si e mësuat ju për vlajnë që ishte shtuar? Unë e këmë shumë ram nga televizioni juj, a një raport. Pra arda, ju që na intereson është shëndeti i Pirini dhe ka bërë sot një operacion, pra arda. Këtu ishin njerëzit familjarë të atit shoferit që ka bërë aksidentin. A e bëri sot Pierini operacionin në mëngjes? Sot në orën 10 është bërë operacion, po kom ne deri në orën 11 tu, se jam dhe që i pa të e zhi, vllai atit, njerëzit e familjarë të atit shoferit, po, ka net këtu. Si është tani gjendja e Pierini? Gjendja është në klapi, dhe më dhonë, më po kom marrë këtu në shpital, e kom gjatë lakurikë. I kam lej i pak bizhame këto jashtë derës shpitalit. Po pse ishte në të gjëndje pa roba? Se di, atë di në shpitali, se s'ka roba. Baba ki, i kam lej i pak bizhame, i kam vesh me komqo, se i kishe dorë në thyme, paqen e grisme. Ndërhyrja është bërë vetëm në krak, që i kishe të thyre? Në krak, sot, e kam bërë në ora 10 e sa, 10 e gjusë. I doktor, prej familjarve të shoferit. Ndërhyra përfundoj me sukses, do me thonë? Me sukses, do me thonë, që që më thonë dhe të shi, me sukses. Dhe se mua së mleshin me hymre, nëse se s'ke kartë të shu për klienti, që i thonë këtyne ma më këtë në shpital. Po ta një kush për kujdeset? Të shi prap vlaj ati të shoferit, duket. Sa është vlaj familjarët ati të shoferit, se di, i kam dhe prap bizhame tjera dhe ato. Edhe pas operacionit, gjendja ti nuk është e mirë? Ja, ja, shështë aji është, kështë në klapi, dhe më dhënë, nuk je pas, kështë, vedhëm shepë për sy, për jo tjetër. Qëfar kanë thënë, kur mund të përmirësojt, mund të anëzjerin? Më kanë thënë asë jo, dhe im tërshi, se doktori ka ikë tërshi, s'ka njërës bo që t'japin nej përgjigje. S'ka asë një që t'japin përgjigje tërshi. Kur të komunikoj prapë, se tërshi, s'lej dhe me hymre në këta. Letërën, doktorin. Po, deda. Është e qartë, por arritë të kuptoj që personi që kreu aksidentin pikërisht mbi 22 vjeçarin, është ai që tashmë kujdeset pikërisht dhe vjen në spital dhe kujdeset për Pierin Shestanin. Ai sot ka bërë një operacion në krahun e majtë, ndërko e kuptova që i vllai ka pyetur mjekët, por nuk ka marrë një përgjigje për të mësuar, a ka marrë dëmtime të tjera në trup nga ky aksident. Me sa mësova unë dje, Odeta, problemi ti kryesor ishte e krau, me gjitha të unë do të apyës edhe zotin Islam, përveç krau të thyër dhe faqës, që i kishtë të qepur, nuk ishte probleme tjera, vetëm problem ka kja punë, që kom shku më polici, ka shku nona, dit në ejte, që ka i, ka i, e kom shku më kanë morë, dit në ejte, ka shku nona, e prenden, e qështu në kanë morë, në bitë 18 herë, dhe të një polici, që i kishtë në 12. Dhe dit në onë, ka thritë, ditë e diri ka majtë nonës dënëntimin. Mirë, rëndësi ka që... Jo, rëndësi ka kjo, për unë parasyë se policijë me policijë së mërë veshë, për si shqit ju, se gjendë dhe njëri. Pardej. Kjo është, Odeta. E qartë, e kuptoj. Pierini, si që tha dhe Zoti Islam, pas operacionin nuk ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore, duke që edhe se ka bërë ndërhyrjen, por edhe për shkak të aksidenti që e ka pësuar. Me gjitha të rëndësi ka që ai nuk ka probleme, si thua më të rënda përveç kraut. Serioze, prijetën, e kuptoj. E shpresojmë që gjendje e ti të përmirësohet në ditët në vijim. Dhe ne i urojmë shëndet 22 vjeçarit Pierin Shestani, i cili momentalisht është i pa vedishëm, edhe pse ka bërë një operacion, por përpara se ndodhte ky aksident, familjarët na kanë treguar që ai ka patur probleme të rënda të shëndetit mendor, ka qenë i pavedishëm dhe doli nga shtëpia, humbi në datën 9 shkurt dhe ndodhi ai aksident në Vaqar, vetëm 2 ditë pasi ai kishte humbur dhe përfundoi në spitalin El Traumo si një njeri pa identifikuar, ku ekipi mjekësor, bluzat e bardha, por edhe personat që ndante dhomën mendonin fillimisht se ai ishte një shtetas i huaj dhe mendonin se ishte një shtetas sirian, por në të vërtetë ishte 42 vjeçari Pierin Shestani që kërkoi në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe unë dua t'falenderoj në këtë moment
pacient e frart, të gjithë teleshikuesit e Report TV, ata që na ndihmuan me informacione, me foto dhe video të realizuara pikërisht nga spitali që i dërguan korale në studion e emisionit pa gjurmë dhe ti unise me zdijen e djeshme në spital ku konfirmua që personi që ndodhe shpandjenja në një koridor fatkesish as në dhomën e spitalit të traumës, në një koridor ishte pikërisht 42 vjeçari Pierin Shestani. Të falenderoj fraart, e përshëndes dhe Zotin Islam dhe i uroj shërim sam të shpejt për vllajin. Ju falenderoj. Linja për ju. Faleminderit. Shpeshherë në studion e emisionit pa gjurmë dashur miq vijnë denoncime, e kemi thënë edhe për te i kufijve të Shqipërisë. Shqiptarë nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Mali i Zi, që gjithnjë e kanë derën e hapur në studion e emisionit pa gjurmë për çdo histori që ata mund të kenë persona të humbur. Dhe Elda më ndërpret, rast urgjent. Një person që ka humbur në datën 11 janar, pra i bie vetëm përpara pak ditëve, por nuk e di nëse kemi foto, të dhënat është kujdesur stafit Miapi, Enea Arigjiu. Ka humbur në 11 janar kontaktet me familje nga Gjermania dhe kam një lidhje telefonike babain e tij Vath Arigjiun. Zoti Vath, përshëndetje. Ndërkohë që besoj do ta bëj gati stafi këtë lidhje telefonike me babain e të humbrit dhe nuk e di nëse kemi foto Elda, nëse ka mundur dot familja në Korale nëpërmjet numrit ton WhatsAppit të emisionit pa gjurmë, numri që ndodhet poshtë ekranit, të na ke dërguar një foto të djalit. Është shumë e rëndësishme fotoja e një personi të humbur. E pas kemi më duket. Ju lutem nëse e kemi foton më ndihmoni ta kem në wall. Do t'jap të dhënat, ato pak të dhëna që un kam, Enea Arigjiu ka humbur zhollë kontakti, kjo është foto, ja e pas kemi, Enea Arigjiu, 11 janar, ka humbur zhollë kontakti nga Gjermania, nuk kam të dhënat të tjera, moshën duke që është një djalë i ri, por do kem babain për të më dhënë detaje të shumta. Zoti Vath, përshëndetje. Po, përshëndetje. Keni humbur zhollë kontakti me djalin që prej datës 11 janar? Zhollë që me datën 11 janar, në orën 10:30, nuk kam folur me djalin. Djali juaj ndodhesh në Gjermani? Në Gjermani. Sa vjeç është Enea? 22 vjeç. 22 vjeç. Vendlindja dhe ku jetoni? Në Korçë. Në Korçë. Telefonatën e fundit çfarë ju ka thënë djali? Po ne kishim një fitë të smur, babi ka të ikë ke posta, ka të tërgojnë tyna 100 euro. Vajti atje nuk më fola mo as leke të më tërgojnë as gjë. Djali juaj në cilin qytet të Gjermanisë jetonte, zoti Vath? Në Hanover. Në Hanover. Në Hanover të Gjermanisë. Sa kohë kishte që jetonte në Hanover? Një muaj e gjysë, dy muaj. Me kë jetonte? Po, me na dy shokë, pa të shokët nuk i një fare dhe kushen të fishin nga Korça. Nuk ishin nga Korça, sepse është e rëndësishme që t'japi mes ditën e sot me detaje për djalin tuaj, për gjithë ata emigrant që mund të na ndjekin, mund të na ndihmojnë. Atëherë djali juaj në mënyrë ilegale kishte hyrë në shtetin gjerman. Jo, pse ikë me tremujorë, se shumë me pasaportë. Nuk e kishte shkelur si që ndodhë të rëndomt me Shqipërinë, me Shqiptarët që shkojnë në Gjermani dhe shkelin të regull dhe më pas ndalohen nga policia Gjermane. Po jo, jo, ishte i regull me pasaportën. Ishte në regull me pasaportën, a i ishte vendosur në Hanover dhe punonte? Po që me punët e ti të ndërtime, gjona, kështu. Po qëfar ju ka të reguar rreth këti një muaj që ka qëndrua në Gjermani? Punonte me Shqiptarë, sepse... Punoj, ta kështu, babi, ta ndërtime, gjona, ta, qa punët të mdalli, ta, punoj, ta. Zoti Vath, duke nisur nga eksperienca dhe histori që trajtoj të rinj që largojnë kështu drejt Gjermanisë për të kërkuar punë, shpesher punojnë në të zezë dhe punojnë duke patur pronar shqiptar të tjerë dhe sidomos shqiptar nga Kosova. Shqiptarët e Kosovës ne e dim, kanë emigruar shumë herët nga Kosova, ku janë të paisur dhe jetojnë në mënyrë të rregullt në shtete të ndryshme si Zvicër apo Gjermani, dhe shqiptarët e Shqipërisë zakonisht punsohen në punë të zezë të shqiptarët e Kosovës. Kështu kanë humbur tre persona vetëm përpara disa muajve që i kemi trajtuar dhe kemi marrë ndihmën e shqiptarëve të Kosovës që na kanë ndihmuar dhe kanë përfunduar këta të rinj pas sekurave. Ndoshta mund të ketë ndodhur diçka dhe mund të jetë arrestuar nga policia? Nuk e di dhe nuk e di, po na unë po ajo po them se nuk e di se nuk kam folur më për një muaj. Sa ditë që po flas më me djalin. Ndërkohë që kam dini për asgjë. Ndërkohë që regjia po mje foton e Enea Arigjiut, jeni duke parë dashumish foton e këti 22 vjeçari nga Korça, që ka humbur zhollë kontakti me familje në datën 11 janar, vetëm për para disa ditve, nga Gjermania dhe konkretisht nga Hanovri i Gjermanis. Jam në lidhje telefonike me babain e tij Vath, i cili
po kërkon ndihmën e emisionit pa gjurmë dhe më sakt po kërkon ndihmën e teleshikuesve të Report TV që kush ka informacion, kush e ka ndarë dhomën, sepse babai po më tregon që ai ka jetuar me dy shqiptarë të tjerë, por që nuk ishin nga Korça. Nuk mundet dot zoti Vathi mësoje emrat e tyre? Po nuk dhe nuk muna dot me gjithë emrat e ishte shumë pakit, i pakit e vogël të vajti djali ati. E në nuk e pysin dot, nuk kështu. Por, a ju kishte tërguar detajet e tjera, sepse gjatë një muaj unë besoj a ju ka marrë shumë herë në telefon. Ju ka tërguar për vëndin e punës, ku punonte, si punonte, pronar kishte shtetas Gjermana po Shqiptar, si çdo prind që i bën pyetje fëmijës, kur është në merak dhe e ka larg vetes. E pyesa, ku punonte, a vi punoj të ndërtim, sa, me i palatë, sa, tu bëha tjeta, punë të zezë, në toshe mu, po që me kemë e punonte, me kemë punonte, nuk shteton. Ajo është ma i keqje. Unë për aju drëtova i uve dhe për ta kësha dit, i kësha rënë aty e tjerve. E qartë, kuptoj dhe ne jemi në këtë transmitim live dhe bërë shumë që na telefonove në këto momente, pasi mundësia dhe kjo dritare është hapur engas për këta persona të humbur, që regjia vazhdimisht do t'a japi foton e Enea Arigjiut me shpresën që ai është shëndoshë mirë, nuk i ka ndodhur diçka e keqe këti 22 vjeçari nga Korça, i cili dashurmish është larguar nga Shqipëria, nga Korça, vetëm përpara një muaj drejt shtetit gjerman, është vendosur në Hanover të Gjermanisë dhe pas një muaji që ka pasur kontakte të rregullta me familjen, në datë 11 janar ka qenë telefonata e fundit me babain, më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin Enea Arigjiut. Familjarët dinë që ai ka punuar në ndërtim në Hanover, e ka ndarë dhomën pra shtëpin që ranë me dy shqiptarë të tjerë që dyshohet që mund të jenë bashkë moshatar, por që nuk ishin nga Korça. Është e rëndësishme nëse ju keni informacion e njini e ne, njeni të lutur direkt të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë. Zoti Vath, djali juaj kur nis drejt shtetit Gjerman, besoj që është nisur me miqë dhe shok nga Korça? Jo, vetëm fare. Po kush e priti në Gjermani? Iku kështu të e dhe të për Arzilej. Pastaj nuk u rëqësu Arzil, takovi me shqiptarë atjene, fillovi punë. E kuptoj. Por ole du vetëm si të tja të gjëhe me tjetë gjallë pak, vëse nuk. Vetëm atërë që gjithë shpia po rrimë në rakë. Dhe ju besoj. Nuk e dim që të bëjmë. Ju besoj, por është rëndësishme që të bëni një denoncim në polici. Për të parë... Në esë të shkët bëjnë e denoncimin në polici. Në esë të shkët bëjnë për të bërë denoncimin... Po, duhet ta bëni realisht denoncimin në polici, por zoti Vath, djali juaj shkoi atje, njohi të tjerë shqiptar, a kishte ndonjë mik, ndonjë emër, jo shokët që ndante dhomën, se e kuptove, po a qarqa ti? Po nuk e di, po nuk jam dini fare, nuk jam dini fare, po të. E qartë, nuk keni informacion, e kuptova qartë. Ai është 22 vjeç dhe padyshim që është përdorues i rrjeteve sociale. Jeni munduar nëpërmjet Facebook, Instagram, çfarë ka patur ai llogaritë e tij personale? Ka pasur me gjithë. Keni shkruar, e keni monitoruar? Na del i mbyllur, në telefoni aty del i mbyllur. Pra nuk ka qenë online, del i mbyllur? Ja. Numri i telefonit është i mbyllur? I mbyllur, zdo gjë. Që prej datës 11 janar? 11 janar e ka të mbyllur, nuk kam fol asi, gjë dhe kishtë të mbyllur. Ne pa dyshim që do t'i drejtojmi edhe ambasadës tonë në shtetin Gjerman, për djalin tuaj, unë uroj dhe shpresoj që ai të jetë mirë dhe mos këndodhë diçka e keqe me fatin e ti, por duke u nisur nga historit e fundi që kemi trajtuar me të rinjt që kanë humbur kontaktet me familjen si Gjermani, Zvicër, ku kanë emigruar, kanë përfunduar pas sekruave fatkesisht. Por është ole tjetën e mburë, për vetëm ta di ku është, unë du vetëm ta di ku është. E qartë, e kuptoj. Vetëm ta di pak me më të dëbu, jemi bon, nuk e dirë si jemi bon. E kuptoj. Ne do mbetemi bashkë në kontakt. Procedurën për të lidhur direkt me ambasadën do e bëjmë që mes ditën e sotshme për t'i dërguar një email zyrtar nga pa gjurmë Report TV. Shumë faleminderit, aman vetëm pa. Falenderoj zoti Vath, falenderoj dhe më vjen keq që s'ke kontakte me djalin, ndërkohë un po shkoj drejt fundit, duat përsëris edhe një herë të dhënat e 22 vjeçarit, kemi foton që na ka mbritur nga babait, ma vendosi regjia, Enea Arigjiu dashumiq, është 22 vjeç, vendlindja Korç, ka humbur çdo kontakti me familjen në datën 11 janar.
vetëm për para disa ditve, nga Gjermania dhe më sakt nga Hanovri i Gjermanisë dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nëse ju keni informacion dhe këtu i bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Hanovër që mund ta keni njohur Enean, le të na ndihmojnë, vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Dhe në fakt më vjen shumë keq sepse nuk e prisnim që do vinte ky denoncim, ky rast urgjent, pikrisht 22 vjeçari i humbur, babain që e pata në lidhje telefonike, pasi kishim parashikuar që në minutat e fundit e emisionit të lidheshim live me Kosovën, pasi të gjithë shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë, Veriut, por dhe të Malit të Zi që kanë persona të humbur, i drejtohen studios e emisionit pa gjurmë dhe padyshim që dera jonë është e hapur për të gjithë shqiptarët e humbur dhe 10 raste ne trajtojmë jashtë kufive të Shqipërisë. Mbriti një rast që ne kishim planifikuar ditën e sotme, jam e sigurt që vajza nga Kosova është duke më ndjekur në këto momente, konkretisht nga Gjakova, për shkak të minutazhit, unë nuk mundem ta trajtoj, ka një histori vërtet të dhimbshme, por live i bëj ftesën që të udhëtoj javës tjetër drejt Tiranës dhe ta kem këtu prezant për ta dëgjuar atë historinë dhe për të nisur kërkimet, pasi ajo vajzë është në kërkim të nënës së saj. Mirë, kemi ardhur në fund, do ritakohemi bashkë sërish të anën tjetër. Mirupafshim.